I dërguari posaçëm i Bashkimit Europian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajcak po përpiqet të organizojë një takim mes dy udhëheqësve, Albin Kurti dhe Miroslav Lajcak, në mesin e tensioneve që kanë shpërthyer në veriun e Kosovës. Planet që janë që takimi mes Kurti dhe Vuçiç të mbahet në Bratislavë të Sllovakisë. Siç pohojnë burimet diplomatike, iniciativa mbetet në kuadër të një ideje dhe përpjekjeje dhe nuk ka konfirmime nga palët nëse janë të gatshme për një takim të tillë. Bratislava përmendet si vend takimi mundshëm mes Kurti dhe Vuçiç, pasi që të dy janë ftuar të marrin pjesë në konferencën për siguri globale GlobSec që po zhvillohet në Sllovaki. Kryeministri Kurti kishte paralajmëruar se do të merrte pjesë në një panel për këtë të martë pasdite, por nga qeveria e Kosovës thanë se pjesëmarrja e kryeministrit në këtë konferencë mund të anulohet. Ka qenë planifikuar që Kurti të shkojë, por për shkak të zhvillimeve në vend është shtyr pjesëmarrja. Nuk është vendosur ende nëse do të marrë pjesë apo jo, citon Europa e Lirë qeverinë e Kosovës. Sa kaq presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është parashikuar që të marrë pjesë në një panel të mërkurën me temë Rruga e hapur, Ballkani Perëndimor kthehet në punë. Në këtë panel do të jetë i pranishëm edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe ai i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski.